Слушай, ты Am dia me lënëra se të... Bab, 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 ku është pajtesa? O, mare, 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 top, ku është pajtesa? Në që me vetë ku o mami, ti ku është pajtesa? Lina, bab, bab, ku është mami? Kika kime! Por qim? O, është e ti? Jo, jo. Së për nësë? Së për nësë? Ha? A është e te? Kush? Që kush? A është e te në dhëmë? Kush mëre? Rabi, folje se shkipa, folje se kthejma më nakë. Sa zbre, a është e te në dhëmë pajtesa? Cila pajtesa më nakë? O, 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 lupia! Jo. Pajtesa në gjysë notës më remarë shparë burri. Ka shku e ka thirë babën e vetë, uon me bom, Gjafiri më ka të thurë. Gjafiri! Unë të flasë më Gjafiri! Ti e të mëjë ti gërgjull ka pjokën e flasë me Gjafiri. I që piriki një ere. Hamdje, qëkom, to në babë. Që po thamë, shko atje dhe... Qysh? Ti një bre për të këtë të turë. Qështë, për të, për të, për të, për të, për të, për të. Tesa, a muj më nejë në ngoj. Po, se që shtu i ki prish ti goj, të nejtë në ngoj. Pa dhe, a ki rrën ngoj prish ti goj, të në shka pagu i boja cjarines për të. Po dje bre, Gjek, qëfar boja cjarines lidit shkryet në përdhenë, shta po adaptuot për të veni atje. Jo be, oj rabi, dje, dje le të rrën qështë, qështë le të rrën, se kje misër si pingi ving, pluma, mikry ka dhejnë. Bakte! Helpa! Bërë, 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 bërë nga drejtën, bërë të lasë, të lasë dhe, fred, fred, qike, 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 Që e ka përmër? Që e ka përmër se me të rrëp një... Oj, oj, rabia jem, aje gjop! Mëre? Shumë mirim. Që që të gjithi me kësan? Për të pikush për manim, për ty? Për ty o po? Mëre, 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 tuk! Që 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 krejt fajë, që që anë abone? Që abone, amërone? A plabe ke leon robin me këshyre i zita. Nije, bre, nije, bre, nije! Po që farë të më jatë më shu përdet se në gjall nuk shuj? O njerës, unë shkova në institut. Ku pa shka brejta konstitute, njesë i kom havera ta gjikocat, pëllin me ta s'kine voj me shku. Qa nga? O në institut, për studime shkencore. Pa shku të bezaj s'pan të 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 Upsi! Se që e t'june, mo me t'ha për diqka, dhe onë e më shkoj t'jura. Heste. Pra, që, që, që. Qka u po, qka? Po, gjuj në i njën, po, gjuj në gjatë ka. Hëllo, ku më ka shkon ondin e gjojtën? Ku, ku? Ja, ja, nuk e rëkën se hibin taksi, nuk e zhërën. Ku, ku, që për dojnë ka në në farë, të me në ndosa, më kënën, sot më kënën. Pa e pa fat, pas na qenë. O ti! Ti fat, më fat një cipaq. Qysh? Qysh. E nëzoft rrima, kur është me t'liren, he? E, mëre Dion, jenë, nuk e din ti, shirë i grave në po luftat. Po të pëse i ka ku po pës të vetë, a di që 4 vjetë pa të mnajt, më shirë i robës kër e murgë. Ani, ani qka? Qa?
Për robën, jo 4 vjetë, po 40 vjetë me nejtë më shjelë jam bjenë. E mërë, doni jam, vete, vete, oj ka po në rëzit, vete. Që anë ato zemër? Që... Ate, John Gunn! Paham, me morë bumën edhe në hypë mi tavanet gjumjarë. Me kol shpina? O, të kalli une, o po shkrejta të kalli une, une kalli klabin, e nuk po të kalli shpin, shumë muzikën, shumë muzikën! Kam ti, ka pe bumën e tina të këtë këmë shpinë, edhe shko gjuja bondës, të të gjafire pe natit, haj! Aha, gjuja vetë, më përshmaro një! Ndje? Aha, bombën s'pen nga na? Puba! Aha, ndje, që mu shka shpit për tëmë? Në, mëshë! E nësë matë një tëmë për tëmë, haj, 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 haj! Amde, kush është Bobi maj vërtit bërt? Ti jo ba! Si kush ki qef u konti? Si ti jo ba! Kush ki qef, kush është kush, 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 kush është? Ti! Qashtu? Hajka, tani jam, hajka, tani jam. Amore, po t'ja theve qije, t'i shkëve të ljek. Vete, hajti tani jam shkëti? Aha, shkoj, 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 Rabi, mo, mo! Mo, ma si s'ka bura në këtë shpi, i bjen që une duna me shkri. Mo, bër... E mëra, të pak! Se me thonë ty të pak është! E rabi! Sa të kesh? Që që tuci, shko mërë mastezës! Dhe që e tohtej mastezës, a ha që e, let e kiti, me thonë gjaferi, e shur, gjekë, Esh kanë qef, mak, gnus! Qe? Ka që frynë, pak, pa! Po, po, janë që në frynë, e frynë se i bërë gëllat dalin, rrinë, të të tani, e... Ma, po, me qe pas të morë, va? Ku? Qe për ti edhe kone pas kanë morë me veti? Qe pas kanë morë qenin e bëndit? Kuj? Bënd, my name is Bënd, James Bënd. Se më në pëleqin, në qani kështu? Hangarat të bëjë pëqishën nga këtës, ha? Ha, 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 Pa, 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 parashutisë të tezja? Pa, së tëtë nëse gjësë se gjënë! Ajo është si matës, nënë shpirë taj ka! Ajde nënë borëzë dhe në shko që atyratë. E, të gjënë, dilë mërë për të shka? Buna, që shumë në buna, unë e kryva temën, unë ajtash, që të të tira e thash, rabi, mo, rabi, mo, e, unë e këmë kry temën, unë e... Dilë mërë se ministërin, përë mërë për një cinë? Be, për një cinë, Sini polici, dispozicionin e gjekë setrës! Gjekë sa ti bre, o hamde, po e gjuin bre, po e gjuin, hava koma ka shkën, ljufta ka shkën! Son t'jem patrol, e rosh ka shpia juj, për me kulmonishin do krisma, e te mare një të dure, e ja njësa me gjujti, vem, me që kërë kom po, a, bam, të! Ti me nëva që është pila pere juj. Ku, ku, mami! Qa, mami, qa? O, pa ko me knua? Sak në në tezja? Ka ish pak, mo me meknu në televizor, si këm këto gjys dhe gjys ves, me sponsora, a, zdraj mo, në si dajni, se që kam ishte, a, se? Përse, përse, të më të nëve, përse ti shetën të më, ti të më mëro, ti, o, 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 të mirë, mo, mo, e gjep, e gjep, mo, bre, gjep, o, gjep, mëse reson të handin, o, gjep, Po bile sonë të mbasë që është vit i ri, oqe! O, në të është kështë është se këtë vit... Ku është? Vit i ri! Që është... Sënda? Vit i ri, o? Përde? Kalani shpak, të dalë! Bab, am të ti mund djerë nesë në vit i ri? Po, të thonë jam se... Dhe o konë në Australi? O, e të në porë zëtën se petorë da ka kanë të i gjumë. A, petorë? Petorë, ha? O, të honë e! Mami, në roba! Për, ju këm një tutë për petonë, dame! Au!
Ka dale mërë doktor se më thave. Që, që. Doktor. Qaj ka punë, bre? Po thëmë, roba, qaj ka punë? Punë? Kjo? Ku mi morë mi pash punë që kjo? A di kush është kjo? Kjo e ka burë i zëvenç minister. Burë i sojna ka hotele, ka biznise. Ta tashme është, shumë i fort, është i fëqeshëm është. O, doktor, a ka thyna i sen, pa thëmë? Valoj, në gjekun e shumë, po shumë kështu nuk ka kur farë domin, që për gjithë shka është në regull, edhe këto është në regull, edhe atje, shka kur farë të vijë. A, kjo, a? Robio, pa thëmë? A, kjo, në rydhje, gjek, kjo ka pëqu në rydhje, po. Leme në rydhje, kjo në rydhje pësën gjdo natë? Qa mi bu, qa mi bu, po? Gjek, unë do të kisha sugjeruar një injekcion, ha? Një shka? Një injekcion, që? Injekcion? Jo, Mirjam, shumë Mirjam, nuk ka nevoj. Kur që omë me më? U që u rabija, oj rabi, vesh mos mos mu i lësh ka emse për vitri. O, ko me deble, të ne parë, zhdoko. Anive rabi, ish mës të aninë se dëble qka ta dë lëqka. Li bre Gjek, li, ani qka ta dë lëqka. A e din që sasëm ki qunë shopping? A e din që sa nuk jom ku në venet shtrejta? Mëna shtrejta? Mëna e lësh, vesh në që fshon në kec. Janë punë benzinit që shtrejt në këpëtën. Qësh e pjeqen në vitat e ri për para? Qysh? Unë e gjyshi itë, babaj që ti. Gjdo vit kemi shku në grantë. Po ajo kom kavalere, jo që këta maqare. Shka, që ke pote, ku që anë the diska, që ke priti, ku e ke ku që ke... Në granë! Më kush? Une, ti, argjinda dhe baba jute. Pse pre par... Më falj, se nështë atë... Se pak i e mësh me dëqish, po bjene në kesë që thash pëse për rrenë, po atë pëse për rrenë! Pse ti... Pse për sërte që të qikë, ti gëtë gjithë rrenë, obdoj! Pse të gjithë... Pse kini vaj me rrenë? Për rrenë, obdoj jam! Për rrenë, e shpo që urgjendën e këmë shmëtot, i në konë dhe vëgën, edhe u konë vitiri. Diti që anë e në ka dhe abo, e o me po të pra si të me hu, e vesh po ti më shoj, bom, po të boj qyshe abo. Je, për mungu në lavoshken e bobës, po të boj në gërdi. Që lavoshke, te, lavoshke, të abo do me mytë pulla arush, shta është e mëzohë në athere me kitho, bom, adhe. Vë gjëvat! Vëllë bu! Pse? Ka veterizohen! A më ne e rdo ti njeri? A e ndreqe televizoren? Po, bëllë shtrajtë të bo. Dresh një sigurejës mra po i këshprish televizorit. E ku i more paret? Qatë të së në tisë gjëvatet që e kanë lënë. Por e të mija që i ku mbjell, mi bjell një parë këpoqka? Pse? A për të televizora këpoqka? Gruja, a bo buka? Po, a ta qes? Qitë ma, se që shë mund të gjevatën e ho. Ena? Qka jo? Qërja ku më dresh televizorin, tre kanala, hëj! Kite shako gjallë kur do në reservera me kalla bla kanolla ta një ikona, skype, kut doj o doj. E në mish? Qëre, këtër, leci, cima, qëmini, këtër e shë pashëshi, qëre? Që, ja bo, se festojnë si popa jam, ja, ja, qëre që shë festojnë? O, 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 o,
kopja që është edhe shto, ke që të me orë. Hale këtu, hes, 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 hajde me i kërë nëzirë. Hale këtu, hale këtu. Thash. Argent, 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 ti nuk i nevoj za mërë mullë, se dhe ashtu kërkush nuk të vetë kur gjo, kështu që vazhdo ti me pregaditje. Pse, bre? Qësh pse, qësh pse? Pse, a dhe një pse, pse, pse jo grot e kini kompë më të vëgle se burrat? Pse, o bab? Që me nëjtë sa më nga të së dhe perit atë jallë jam shpes. Qe? Li, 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 li. Argent, argent, argent. Hajt, hajt re. Hajt, qa të sa për numër, hajt. Po, për numër. Asni fjallë thuj, asni fjallë thuj. Asni fjallë. Kur mës me fojtë thuj? Kur mës fojtë. Se po thëmaj ty, kur mës fojtë ti? Qashtu, tash. Kalzëne, qësh ke qef me festu vitin e rio, ba, vesh kalzëne, ha? Unë kësha pos qef me... Argent, argent. Ullu, ullu, se zdveti kërkush kur gjo ty. Qy? E pse ti qysh gjithë na festojna vitin e ri? Gjysh pse mos me na festu vitin e ri neve? Qka, bab? Qka? Qka është kapin që kjo qik? Jack! Po, a? Jack! Po, po e mora vesh, po, a? Po, Jack! Aha! Aha! Unë me nëva mos... Gjeka, e din që mas pari dush me vetë loqëkën tonde. Po dhe loqë, po, po, o, a përshë, njëri për një fjallë goja nga bënë. Që, po, që, mire ki, hajde, që, falë loqëka jam, që a ki qef, qysh këtë, qysh dënë të be festu vitin e ri? Vitin e ri është thjesht një numër kalendarik, që krejt një... Gjek, për mu e pata fjallën. A, pa, pa, dhe, pa, dhe, pa, dhe, pa, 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 Adhen, ala, qef, kështu, me festu vitin e ri. Unë e kësha posë qef, argent, bre. Mu më veti. Vitin e ri, kësha posë qef, me festu qështu. Për e këshirëm të revezër, bim, klem, vitiri, kem halosane, kur që mbjesret edhe, ha? Jo pre medën, Gjek, jo medën. Ani, hajtë kom dushte, po hajtë, ha? Vivaldin, t'lutëm, dimrin. Ha, qashtë. E, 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 e. A jeni more normal? Jo Livadhi, Vivaldi. A i roba Livodhja, s'ko lidhje se në kjo është fiz do mu gëzu nuk o nej mërtëre. Oh, mërë zëtë. Tash, pëtu me vetë, është heqme. Tash, pëtu me vetë, kështu para vesh, kështu më më kaldzu, po. Ja me më bë vesh, më më kaldzu. Qysh, kështë posë? Që me festu vitin e ri, mas mirë t'i kështu. Ha? Ha t'o li jam? Unë kësha posë që... O, unë këse mu më tha. Unë isha posë diqka... Thjesht diqka, shumë thjesht. O, popu, shini se qëfar mund të bëj një mendje e shëndosh. Këta dy dhe t'in shqiptarët e parë që dhe të shkojnë në gjithësi. Njëkosisht, ja uroj presidentit e ri i postin, normalisht, që vetës. Malim deri. Hamdi, ku të shiron që të shkosht ti? Anë që mu... në honë. Po
ty sa zi? Që, që vishti me nëj planetet? Janar, Shkurt, Mars. Po, në Mars dua unë, se atje ka çokolada. Çokolada? O, anë, që më dhe mu në Mars. Në regu. Mbreda, ca sekundash, këta dy dhe të shkojnë në Mars. Këta dhe të shkojnë në Mars për. 3, 2, 1... Ha, që po të vem? Ha, a i qëve? Ha, to lem atë njëri kam. Hoj që tu, hoj. Me që do të qenë ta? Qo, po mi bëgë të dhe të cëtë mi shi për hekën dhe të raj pëtër. Pire, a si të je, që e këtu mi marë hojni. E ka të? Shëshe Spinoza, pëse pak dhe të cëtë, ani dhe të... He, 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 dhe të cëtë paka. Qek, qek, bab, që shvime në tukë? O e shtrashil, ondi na jep edhe ka një raket, edhe ka një izolir, fapt, na e putësit për mos, edhe frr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 
Qire, qire, qire! Qire! Uku... Mo dhem... Hade, vesh, me menu mirë, bob! Me menu mirë, mas ma patani vesh! Kalzëm, qysh kishe qpot, vesh kalzëm ti mu! Son me nërta, qysh ki qef me festu vitën e ri! A ma mirë me në, a mërë vesh! Hade, do një... On kësha pos që erdi... Gjoll jem, tha! U lupet të ti, hade! Vesh me në mirë, mas ma, me në mirë, mirë me në! Mirë, zdi jo ba! O, lem, une kom një ide birë, nga mas mirë ti me festu vitin e ri, është... Qështë pëse? Qena! O pa mështë ke i dhejem ke i sazi! Ani dy qen! Se pak për dëke që i kena dy! Qysh? Bobi mi kam një dy qen! Ha, pap! Ty edhe sazin! Që, une e kom një ide, po mena i dhjadin të ashtë qysh të rrepe! Pari, pre, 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 Ka pe që u përgatit i sanet? Po me shka me përgatit e rrubë frigoriferi shpras! Shpras që u pra shko blej! O mi po urët? Jack, paret. O, Jack, jepja paret. Po, ka dale rabi, se le te bën ti. Ma se sësht njerë sa jote. Po urët jepja. Aha. Ka pe more jepja paret për vitri. Ka dale? Që? Hoj, hoj, merri, merri. O, që do, merri krej. Krej, po mi ja. Hej! O, edhe kusurin mere, hajt. Aj, falim një, shumë falim një. Qe, jepja paret. Ka dal e rabi, ka dal. Ka dal, qe. Ku, ku spa, aj, kom drutesha. Spasna. Kiki. Ka labur në 10 euro, bab. Spasna. Quve t'jol që. A, anje, që pa shkoj për këshyri që aty për... Rënë që të. Gabim e ki. Gabim e ki. Së më gabë, që o bu? Që o ka bët, mëre? Në vesh pak, në vesh pak. Së më rëpe bloka? Ku, ku? Që s'pa? Që më në gabim? Ham dhe! A ti ke prek sef, ata? Sefo? Ku shë më në zëvon, pe që këm linë, së di gjarë sefoja? Ondi? Je, rrëtja të më dë këtë me sef, a që është me qëtë zden, a? Se... A e din kodin? Po, ju... E, une nuk të kom faj. Që? Gjek? Ska, rabi. Jo, a nuk ka. Jus? Nuk ka, as pish pirik. Po, mëre, pëmëre, pëmëre kom nan, pëmëre, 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 pëmëre. Po, mam, a këtë thima e kam për vitri? Jo, zemër, si vjetë kemi me festu vitin e ri me familje. Veç une, fmitemi edhe burje. Oh,
Amë se më harove edhe mua. Jo, shpirtin ty me të haru, one me të haru, ti une kur nuk të haroj. Edhe veç s'po di di qysh si s'ki ko hargjend. Ki s'ki ko se qyre sa bukur e ki bo krejt, shpin e ki bo t'ljumt, a? T'ljumt, t'ljumt, t'ljumt. Ama tash kime pregatit ushqime. Ej, që ku më thuj. E kjo. Se, se. Ku i kam shef, hamdija. E, hamdehe. Bëgjëvan. Qëre, une edhe pregatis, edhe krejti bëj, edhe kësej ka pak, ha? Po, jo, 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 Argjend, ti pregatit na shërben e na kësej. Po te? Vitiri, bre, robë, kisha posë që e fëllon, po, më i zemër, vitiri, po vitiri është për neve, ti natën e dytë e ki krejt për veti. Ha, edhe tretën? Jo, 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 natën e dytë veç, natën e pare dhe tretën e kemi na. Po? Bore, mami! O, era mi, era mi! He! Shikje, edhe ti, he! Po normal që he, se me kon trisht që ashtu bosh. I, pëse rren është, mu kon që ashtu se ti shua për manekin. Për them, o, era bi, s'kish pore në altë, të asë në sefas, edhe bon ka tjën mshed. Edhe? Edhe, edhe për them, afroveshin, për them... Po thua? Shumë ide e mirë, që? Hej! Që që pjetëm? Kërë të bëhën tre daki... Që tre daki ka? Deta! Që dë daki? Ne! Që dë tre daki? Ne, tre daki... Mas ka... Kaj që të në orda dhe mu me vizatu! Vizatim? Ose kom bloku në babë? A së në gjyra dhe babë? O, ko të jetë mëre për pesta, ko të bëne që të morë mu me vizatu? A të shkët vizatim dhomë, haj! Hej! Më shumë shtini me orda atje e mi jo thonë shkoni që ko. A më revesh, po fej që tu pjë thonë që zhjeni jo që atje, hajderi që tu. Që, hajtë, që u sërë mi shpura. Edhe una. Edhe ti, këtë keni më morë më motë. Këtë më motë? Qështë se më motë, që ja pesha që s'pa kemë pare. E ma se s'kemë pare, do të mjë këshyrë, so kini kilometrosh trëpëre në trëpë mish, qash me këshyrë, so kini me hongër ushqim. Kush so kilogram, qa so ka me hongër? Qash, hajde. Hajde, hajde, gërgjull ka plak se e boti edhe ashtu si pandat këshyrim so kila i ki. So kila, so kila i ki? 75 me syza. E pa syza? Pa syza se dizës shë. Kada, kada vesh pa? Hajde. Oje, rabi, ku so numri? Numri telefonit të ka i deli. Qëtash? E ka tje, e ki, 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 ki. Hajde ti atje qyre qa po të thom. Mishin zgudzon me prek me dora, o morën vesh? Të tre, të tre. Hajde, hajde ti Petër, hajde besharet, hyp, hyp, hyp. Ti vesh me fotografu shimin, a mërë dhe? Ani, me blitë sa pa blitë. Me ka mirë, mërë, me blitë sa pa blitë. Hajde tjetëri. Edhe ti veç kësi gjelë për ta mërë. Me ka mirë, bari, po, po. Ej, pa të baj. Që ashtu? A i tu i shkujt? Po, po, krej. Hyp, hyp! U, luja, rëgjend, luja! U, rëgjend, kuku! Në vi! Kuku! Lajtë, pak rënë, valla, pak rënë. Nashta zëherë që i ka flekt palo e për rënën pak. Qek, hajtë se kjo dhe ashtu s'ka nevoj se është në zonë, unë ka me pregadit, se anës hanë kur gjohë. Të tri, hajtë, hec! Ot, uel, ot, hëp! Për hëpë, bab! Qysh mërë hëpë, për më hypë në të... Të mërë hëpë, që më hypin shpinë.
Se dita. Hajde. Hajde. Koko. Kada në rabi, kada se faq pipen. Bab, për shto kila që i kam, sa du me koni gatun, e? 4 metra, djoll jem. A në shkullë mund feshin kejt i trasht, trasht allo qëbarin. O, ka me po ata, ka me po se... Se të rejmo asë një minut, e, mu i trashtin. Që? Kujna më rëpjam që ati? Baba, jam i trash? Ti ja? Që është ti i trash? Se kur pe këshyri televizorin, si pëm kalen nga televizorin, 3 epizod, apo më shkojnë pe këshyri. Hajde, Andi, hajde, dit knejtin diet, ushqimin me dorë nuk udzo me prek, heq kur gjo, veç uj mund është me pi. Uj, edhe ato të qeshmes. Hyp. Hyp, pare? Hyp. Me shkajnë të e majtë, pare, me shkajnë të e majtë i shpirtin, ha? Shkruje urgentisht, pak shpotëll. Ja, dec, edhe dërcek. Po, a, i jumëre qëfar edhe ki me ongër pite, fli, buk, kifle, brumna, sa ma shumë se e bo si beqiri ashtë e likur. Kom, ne, që shini që të hajtë ashtë, hajtë ashtë, hajtë ashtë, hej. Pa, pa që të, shka blej sene? A? Mu shikisë, ta bërë verë, mi ngrirë shakë. Hej. Pse mërë ju nuk po modur i në me? Pas kem haru, po hajtë se matë më në matë, Argjen. E të bërë nisu, nisu shko blej senet, mësë më hëpko këtu në shpitem, e? Pse s'po matë na? Gjës bjëndina. Zotri? Nja. Argjendi? Nja. Këtë stari, a ne ise. Këtë da pësu? A po, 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 a dim se, se doktore, doktore, a gjend, më ka sugjeru më do pësu, edhe më ka sugjeru që shpirtin edhe trupin ta me orientu veç në përmolla. A po, ani, ani, bash mirë në përmolla, pi mollë në mollë veç kështë për zërët, ha drejqë, haj, haj, haj. Në për këtëri, le më dhe Rabi. Rabi. La vivière ne rosée, parce que chaque jour elle ne juge pas à toi. Et qui a poché de la potée? Pape la feu de la pote poire, le que le fait de la pape, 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 pape. Je t'attends, pape. Ah, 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 je t'attends. Ah, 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 Dimën, o, Gjek, dimën, hala është. Kujdestare, po pak është ka dalje. Që mirë të soli këtu? Erdha me... me... pa... A ty? Ty, maj! Po, te, se kom të gju që i rëzu, diqka. A i rëzu? Oj, kujdestare, pa del ka pun, se kjo rëzu të zdanat. Që? Zonja Rabia, këtë urte kam bëhen ka së për ju. Po, që jam rëzu, mos baj gajle, kujdestare se unë jam shumë e fort. A, po, më bjenë mirë. Pas, s'ka pas nevëja i kujdestare. Pa jo, o Gjek, për veti e qita se kishë sot nata e vitit rritash, në u knaqe me u gëzue, po, ma këputën rrymën ata. Ah. Në diotat. Bisët. Se dhe ashtu. Letajnë të mija, zëtri Gjek. Mia. Hamde! Zale! Jeni mori jo që nuk po vjenin shkoll, ku jeni mori jo që nuk po vjenin shkoll? Haj, dini mori jo, sa mrapa keni met! Qka keni me thonë një mas 20 vjetë kur ti shikoni fotografit e klasës? A, shisho Mimoza! Mimoza është dhe avokate! Po, Mimoza avokate! Bedriu doktor! E jo! Qka keni me thonë për vetë e jo? Falj, qiko! Qëre klasa, birë. Qëre kujdestarja? Qëre kujdestarën. Qysh më rënë në shkumë vërëm të kja? Smojtë se kja është të njëporën! Kujdestore, hajde kofë kjo smetë, ullështë, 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 se që kjo me festu vitin e risat me ne! Gjek? Hej, u kry! Gjek? Ha, bre, po, e ka të mos në bre, ha. Pse me matë? S'ki nevoj me matë, kjo ta...
hajtë se i han të leona të kjo. Këtë që ka mjesë të mishin e për oshtë takja e galtit. Hajtë, hajtë. Oh, Ani, qësh dush? Kujtës tore, bre! Koj shike! Koj shike? A ti qësh dush? I zoti i shpis është si qeni. Dhe në shpis nuk e anë veç koj shika ti qkym. Sa me keni qitë me këta qira, Nikoli flep. O babë, të rënaj kënë këto rëmo. Ka dalj, ka ta se si kom gjep. Najde të gjek. Rët. Një me mëre, ku e beqiri. A se dina? Jo. U, s'pe di ka kja gjek. Shka? Beqiri ka shku me marrë një femë në tre, mu martu me to e ty, po t'lem. Uj, shrolla mëre zot, notën e parë, si t'martu e t'vjen me to, desë në gjumë. Një mëre që e të fërq, që ish desë në gjumë. E tani kur qëhet, shashtriset, se thëjnë, i mërdhia edhe dekën e pret. Ho, këngëtort! Erdhën, po pëmdyrë këtë, pëmdyrë këtë. Gjek, pretëm, pretëm. Po, gjek, setra, hajdo, Gandalf i rrumë, ato mu sa fero punë. Ju, hesër, atje, i kërabi, hesite, qëtje. Gjek, ka dori, beqir. Hajde, mirë se vjen. Kush hajde mërë? Lede, gjek, se qëna i vetë mumë. Bere vogën të motëm. O qëfar vogë, alo i li kësh të li kur? Vogën. Ani, hajde, beqir, hajde, hajde, beqir. Gjabir, ua, Gjabir, hajde. Hajde, mija, i niri, i katazori, katazori, më të godjeqë. Mas më godjeqë, mija, hajde. Hajde. O, Hamdi, të ardhë robi. Pajtis? Pajtis, am ke prunaj që në avër. Tu, ti kem pru do kulloshat bijave dhe ta kem pru një këngjë u kuja. Dhe shveqeraj, Pajtis, a më një pejzit atjen katën se baja ge hap të kene. Hajde, pmi, hajde, bol. Bol hangret, hajde një me flejt, hajde me shku me flejt, hej! O, mas kukku, ma ato që ma ka pru gjeki për përvjeton! Hajde, dollim luna jashtë, hajde! Hajde! Përdore, hajde! Hajde, opa! Hajde!
veç pak. A ka flajt mi apo? Pa. A ka flajt mi a? E, mirëshëm. Bërë në gati. 3, 4. Yeah!
Së të poshë, qëti! Qa është? E thashtë t'ja vëdhonë, më bërë. Qëti! Yeah!
Hajde me juve bashkë, shumë. Ua, ju knot zemra e mirë zërë, e, a, mos po dërë me lupizën. Izmë në dhonë, Gjek, bërë që zotë ju dhonë. Ua, bërë qëtë, bërë qëtë. Zola për këzime për më abërë të mua. Falje me ne, falje me. Hajde, hajde, hajde. Qënë, qënë, qënë. E, falje me nërë se nakin e klasë. Natën e mirë. O, natën e mirë. Natën e mirë, hajde. Natën e mirë, beqirë. E, natën e mirë, që? Hajde, hajde, hajde. Natën e mirë, dhe mërë. Djeva, ma kështë që unë selam, ha? Po, ta këm që. Edhe këm e ta ka të dzunë, që? Nga, nga, qëtë ti muha, sa të të parë. E, ha, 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 Allah e bërë që të allah, tani me nërë. E më ne bo. Hajde, hajde. Hajde, tani, ku pashka, ku pashka. Pas përre, ku, qëqy, qëqy. Ku pashka përre? Gjek. Kja, baldëska, ha? Qfar baldëske po që atë përre? Ajo, kujdestoria është e mirë. Ah, kujdestoria. Kujdestoria gjonve atë mive. Jo, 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 e shkollës. A, e shkollës, ha, sa mirë. E mashallah të kuft, ha, e mashallah të kuft, vile zyke koke krejt, bra! Kujtësore! Qumë me një herë një adhoni rënë, me robët, ja, robë mos më presh, robë mos më presh! Me defa, robë, një me defa, bre! Hajtë, robë, se kom qërë, kujtësore e divin, kate, më shaj divin, kujtësore e di që që i bje, folë! Hajtë, më të njëra bje, se këtiri është! Njëra, balmo, në tranove, ish për pektuj, ka për këtë të qëtë qështë dhe ish për pektuj. Se breze shvenon? Spi për, a për qëra bish kjo? Jo, nuk për qëra. A për qëra, enë. Që, për arabi, që, kjo s'ka vesh për ty një që ta këpru një këngatore. Qëre, qëre, a për qëtë blik një këmë, qëre. E, ku e ti dhe rate përste, pëse s'pë ma lesë telefonën? Qështu t'u lajmë bukur t'u kam prish sefat, Gjek? Hej, që t'u t'i konosh një shpihën, kusht t'i kalëzhe kësoj që mu ka prish sefat, ha? Qështu shumë kalëzhojën t'u t'këshyrë Gjermania, Norvegjia, Suedia, Zvicra, krejtion t'u t'këshyrë kusht më kalëzhoj, Gjek? Vëllat, tash s'pas kam e hnus, s'ka... Po, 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 nuse, Krisja, për pare, më zëmë kurse. Rabi, që, sa më knos të mija? Pore, po, bashkë për fmije dhe burat më knoce. Po, në të që koli edhe pse, apo më tuta.
Hai tash. Ha, mi-a ia pa? Ha, să mă lege că se stia pun pore na. Tu man fol. Ha. Ce, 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 ce. Hai tash. Jack. Ha. Trezești. Pa, unde mă nai să te să? Nu ha bun. Nu ha bun. Po, vet zamer zamer kjo për tri. Diçka për neve. Jo, çe një për pe më shaf 5 deri në 10. Hai. Çe do të pret. Sinoni. Çe thash? Çe thash? Ku e bë atë që s'po marr telefonin? Çe sefa. Sef, kush ka fol, kush ka shpionu për Sefa? Hajde, hajde, se nan, hajde, këna e tani masaraj për Sefa, s'a problem. Hajde, 3, 4. Pasha zë, një lëdhë se nëmë pakon dëkët.
Jurim zgoja. Ev, pari me nerve se na keni pështu, që? Që? Që që dhe që sepa? Që? Opa! Jo, bre, Gjek! Ka që na voki! Gjek, ma kalia! Gjek, shkjo e dyta nuk pat nevoj, bash punej se folim, znaj! Mëre, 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 mëre! Fantastik, që është ajo? A e një knjit? A e një knjit? Pa më dëka si në lirë? Qejna! Jo, vëllaj! Ja, ja, qaj, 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 qaj,
po tu halo që si ka. Mre? Hadë, hadë dhe një. Jo, Gjek, s'kemi kohë në falë një. Kemi shku në dinë në të këna tash muzika. Po, e, pa, pa, shesë asë pas në lakë të rabinë, se si po problem. Hadë, pijin që stora, bro. O, fali me nërë që këtë. O, fali me nërë. E, dëknë, dëknë. Dëknë. Hajde, sa këtë, hajde, që, që tira, që tira, që. Hajde, fali me nërë, fali me nërë. Aplauz, aplauz, aplauz. Orqim, orqim, orqim. Business, business, business. Daja biletën, që e konë këto, faleminderit për presmarje. O, faleminderit shumë. Hajde, ordna del. Që edhe ty biletën, faleminderit, hajde del. Hajde tjetëri, faleminderit shumë, që. Hajde, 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 ma shpe qashtu, hajde ti. Që që ta? Hajde, hajde. Hajde, bravo, bravo, shumë mirë, shumë mirë. Hajde, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Qasht, qasht. Hajde, hajde, ditë në mirë, falim ditë që në kur. Shumë në kini knoq, valoj, bre. Shumë mirë në ikona, shumë mirë në ikon. Këllë të këllë jam, a përta me të thirë bjënë sinë? A përta bjënë sinë, a të... Ja bëjë, së së përdi, ha. Ha, së porë, së porë. O, ta hongë, o, bre, o, o, po, po, që ta ofikoj kjo, zdi nas me bë biznis. Qere, të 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 i cenë. Bre këtu! Shrej, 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 shrej. A mi këtu? Shrej dve. Që? Që? Të edhe cenë të dhe dve. E, ku, ku. Ku me vlesht të shkatjet e kuzhina? O, bab! A, janë isë me hongër mo! O, hani, bre, t'jali jem, hani! Jo ku pru dashi sa një veç! Po, daj! A, ka hongër mo të tohë beqim! Hongër? Kjo që këtë këtë këtë? Po, po, normal që e hanë. Këti, këti, jo dash, po, ta hanë një ljup. Ljup? Kujtë pithu me të ljup? Jo, jo, thash, Gjek, e kam një ljup 700 euro për të shesë. Sa? Po një 1700 e kom li, o Gjek? Si po një 1700 e kom li, 1700 e kom li, e to me ma shumë po që të thot? Pa kem bashkë marrë në ti? 1700 e kom li, qështë jo, ja fëmë të gjithë. Po një 1700 euro, ja të nëllë, tek, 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 tek. Si shalur në lë përë. Po pasë më t'i drakome, ti që? Arë përë të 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 Po që jërë në kohë, si jemi jërë. Po që më jërë bëjë bëjë, leto më apetë të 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 të. A pa me kur të folë me grunë tem, mës me një asë një zo? Klinë dura, Zekë. E, që shtë, Rabi, që shtë tash? Qyshte? Qyshtu që shtë tash? Po se janë sniva, Gjek. E valla tash harrëllva që akum thonë. E valla pa që harruj. A për në thëtë dhe një kanktore, që përta? Për mre? A të fa kanktore, lajde? Për e të këshurëm që ta shpillën emisioni maj mire në herë që ju bënë shqiptari? Rabi, Rabi, Rabi! Hada, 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 hada! Ja, bre, shpiju shtu, o peqet! Që në shqiptari? Ha, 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 ha! Oh!